Bravo, Goca, bravo, e njërës! E njërës, filloj stopi, lajmi mafë! Lajmi mafë, lajmi mafë, lajmi mafë! Para partizani! Filloj stopi! Jështë në erdhës, jështë në erdhës! Jo duham shumë! Mërë, qiko, mund të flasë një shka jashtë kamrave? Po, sa të ullin muzikë, ullin që muzikën? Ullin që muzikën! Po që nuk ka them për, asë nuk e them për të bulizuar kërkën, po tani që kam rënd cakire, më shumë. Jo, mësu, mund të marrë pjesë në akademin e policisë. Pa tjetër. Se me vrap janë mirë, me shpanga janë mirë, me hegre janë mirë. Këmisha për ty dhe për mu ka, edhe uniforma. Po e mëse, ti e ke mërë, për shumë që, atë janë gjithë quna, po mërbur, policat. Po mërbu hapen kom që quja, për i ke parë. Ka qef njëri ju t'jetë një gjë, një pasion part-time ju ta, e këpdo apë e atë që. Pa lena më qiko për të përë. Ka qef, ovla, ka qef. Atëra, problemi është këtuarë, që du t'a fitoj vetë ju t'paguj. Vedër vetë fitoj atje. Po për tuja, po ka norma. Po mërë, për norma mërë. Fizike. Po për tjetër. E kur të këp. Opa, zëk, atje dhe të t'lujmë mentë. Unë për shumë unë heku. E, tundu moj beke, thot ajo, ju jeni... Që një shumë të majtë dru, të ju merona, të ndu me i beke. Unë për vetën hekur tek të fikderen. Që i bo hekur i tek? Nëse më vë një kove skavatori poshtë një ma, F5. Majtë që onë, hajtë një shpejtë. Afroni ju lutëm, afroni. Se duha të të regujem diqka. Bëhani, më i levizni. Bëhani, më i se, më kam pëpyt një 2-3 për shok të e kitë janë e për kempe. A do një dalim kempa për gozën apë jo? Ua. O, GPS-i! Që e të bëmi ki jorë? Na vendosi një GPS për të se kjo është... Kjo është italiane, vla, nuk i një rrugë të tu. Sekondi, sekondi, që... Ndoli tak. Si më ndoli taka? Po, ku ka të kanale aty që? A, u është lizja, jo ndoli taka! Atere... Tu janë haqju 300 euro vëtë më rezina që është t'i ku taka këtu. Oke, atere... Dua t'u të regoj, se nga këtu e ka marrë shkakun që më kalin kjo dëshira e akademisë policisë. Me pa që, ta që qonë. Polit të tanë, ma i ke pas janë. Amër që janë. Zonë amër. Mirë më janë. Mirë më... Jo, me shne... Apo, thekë që t'ja. Se e themi këta. Kjo Korea e Jugut. Korea e Jugut. E Jugut. Kanë bërë një kalendar policët e Koreas Jugut. Për bamirësi. Dhe burrat dhe gratë. Policët dhe policët. Për bamirësi. Për bamirësi dhe delë në tashinë në dhjetora, të tëtor. Në një tëtor. Gjeja që nga bërë i përshtypje ne, sa bukur janë rështuar. Ndikin i pak, regjeja më ndymo pak. Shikojnë i pak, shikojnë i pak. Qi sa bukur janë rështuar, shipa. Ja të kike, thotë, ma redzo pak italisht, afro. Gjenti di policia sudkoreani, utolizano la poke... Ledzoj këtu se janë gërma të ndaja, hatë pasau. A ti po bu lapsu se, ha. Finalja kondicione fizika per realizare... A, kondicione... Fizika mortiej, më qësi janë, më. Qësi janë, më qësi janë. Më falë. Për fizika i nëzorëm ne, apo për... Jo, për ropa për fizika. Shisi janë më, e kanë quna gjoksin më të mëzë dhe gocat. Ua, goca shifini që gocat këtu? Ju goca shifini që gocat këtu? Ha? E? Ka shtu. Ja. Që s'jam balerina ato, ha? Nuk jam balerina. Ne ambasadë Koreas Jugut kena. Po, pa tjetër. A mund të morim ty policet atyre për balina, ti qojnë të dyja roje objekte në Ilirian Guard në Kore. O, ambasada e Koreas Jugut, pa i zotë dyka këto goca dhe bukrajt, janë ke kalendari, ke pasin këto six-packs e do. Nuk jem regull të, si jem regull të. Dene për të që jem regull të gjemë, ja. Ne të dy jemi vëtë për shefa policijës, nuk jo për policijës. Nuk jo për për. Qiko, jo se vajzat nuk kanë six-packs e re. Tartaruka, si jë thënë, breshkën. Po betë se breshka është këshu, do më dhënë. Janë mrena si këshpjese kurrizi. Ta kam thoni që njerë, kurrizi breshkës këshu është. Po, pra dhe... A e ke pa breshkën, gjitha. Jo barku, e pra, kena kurrizi, njo barkun. Qive si janë, qërë policie mërë. Pa dhe këto të i kënë zjetë të qunat më të palestruve më këshu, apo... Jedën po shumë paska për të zjetë. Mos me e besu, mërë. Ka lezet. Ha? Ka lezet. Pa le qa prova s'ka në akademi dhe tyre këto. E ku ndërshpotja të i herja, bo e këshu frët komqave. Vla, urdo pa te në të leri kërulli. Në falë që e nga ta rova. A, me dhe... Ore, pa të se përktheve ti adhe gjeri dzove italisht mi. Pa tjetër, pra, pa tjetër. Ti më dhja as italisht të drejtë, zdi Shqipirë. Ja, a mon mërë jasën e hongrit. Mon mërë, në ka rrejt duke t'jo balirin, që rrinë Itali, që jeton Portofino. Vere, Greta, na përkthej që këtuta. Përkthej që, përkthej, ha? Politët sudkorean. Sudkorean. Sudkorean, me përkthejme kje, shumje. Qa do të sud... Posht. Jug. E, poshke jugo, oke, e? Po si dy sudkorean, thuj soto korean?
Policës soto-korean. Kurse këto të veriut janë sopra-korean. Je nona, vazhdo, vazhdo translator. Kanë pozu për një kalendar për beneficenca. Beneficenca, certo, me, certo. Duke surprizuar... Faleminderit, natë në mirë, miru pashi, maru personë, ka një të. Lumen që vjen nga i vetëmi qytet Shqipëri që ka Kavaja Sud, Kavaja Nord. Po, edhe zdi italisht. Edhe zdi italisht të përten. Pa. Të vathët shumë bukur. Kësh argjendarit i ka shua, po jo, i ke tujat. Mami, se belisima! Oke, alo? Ciao, pronto? Puna më vështirë, sot është puna me njerëzit. Pa tjetër, i ke pasi janë. Amon, se na... Dotë sa lash nëmë. S'kom thonë mimroma. Amër dhe ty se në ngrive gjakur. Amër se të për në kalote pjesa parë pa mimroma. E, mimroma për shëndetim i se vini sotë në rësotë në glan. Haj, mimroma shqiptar, bekuaj qofë që gjithë. Amin. E, të s'po kapë. Po kapë, mi kapë, kapë. Mos ka ardhur koha. Kapë, mi kapë. Mos ka ardhur koha që pas gati 10 ditë është të ndrojmë këndë, se nuk përëmë. Ndoshta, me i qik u pupubi me vetë, alo? Me këtë dorë gjumë forti. Me të dyja, boj qovash. Hajde, erdi, shpet kapet temit, dhe mund, hajde. 3, 2, 1. Më leoni mua, kene emër gjithë stafit e emisionit Stop, me emër Gentianit, Gretës, Marsit, operatorve këtu dhe regjizorit, të them që të kthehemi vetëm pas pak. Denonconi me video të çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.